Shumë rrugë në Tetov vazhdojnë të jenë në gjendje të rëndë. Infrastruktura e rrugëve në Tetov mjerisht dëmtohet shumë shpejt, edhe në ato rrugë që janë asfaltuar para 2 apo 3 viteve. Kryesisht kemi të bëjmë me rrugë ku hapen gropa, kemi çarje të asfaltit, ndërsa nuk mungojnë edhe prerjet e qëllimshme të asfaltit për të vendosur infrastrukturën në toksore. Për sanimin e infrastrukturës, Komuna e Tetovës ka ndarë një buxhet në vlerë prek 1.2 milion euro. Plani vazhdojnë këtë vit, kemi riparuar dhe vazhdojmë të riparuim disa rrug, por për shkak se bëhet fjalë për një infrastruktur të zgjeruar të rrugve, unë veshme kam planin në tavolinën time dhe bëhet fjalë për një investim dikund 1.2 milion euro. Sanimi gjitha rrugve kryesore dhe dytësore në komunën e Tetovës, në një pjesë e kemi realizuar, si shpërmenda, në vitin 2022, por sigurisht një pjesë e konsiderueshme do duhet të paraqitet në vitin 2023 të parashien mjetën në buxhetin e vitit 2023 dhe të vazhdojmë me të njëjtën dinamik. Kriu i aktual i komunës së Tetovës vajson një shpërbërje në komunën së Tetovës e sanimi rrugëve nuk është bërë sipas standardeve, prandaj edhe do të duhet kohë që të përmirësohet infrastruktura rrugore në Tetov. Ai thotë se tashmë sanimet bëhen sipas të gjitha standardeve. Ajo që nuk është bërë ndër vitin e të kaluarën, nuk mund të pretendojmë që mund ta bëjmë për një vit, por do të na duhen një periudhë pra permanente e investimit dhe përmirësimit të infrastrukturës, pa ajo që më rëndësi të potencoj që rrugët të cilat ne i sanojmë, nuk i sanojmë sot për nesër, por ata rrugë bëjnë me gjitha standardet që një periudhë spaku 10 vjeçare mo kemi nevojë të rikthehemi përsëri aty. Kryesisht rrugët gjithnjë dëmtohen nga mosmirëmbajtja, shtruarja pas një standarde tyre dhe hedhja e krypës dhe rërës gjatë sezonit ditimor. Or